Të rinjtë e partijës politike më të rejë në vend Libra kanë nisur firmosen e një peticioni për mes të cilit i kërkojnë qeverisë shqiptare uljen e tarifave të shkollimit në universitetet publike. Ata do të shkojnë në të gjitha universitetet e vendit me qëllim që çdo student të ketë mundësi të firmosë dhe më pas peticioni të dërgohet institucioneve kompetente. Sipas iniciatorëve, deri tani këtë peticion e kanë firmosur më shumë se 1500 student dhe mbledhja e firmave do të vijojë edhe në ditët e ardhshme. Kërkojmë që qeveria shqiptare, përmes një financimi dinjitos për arsimin e lartë, të ulë ndjeshëm tarifat e shkollimit në universitetet publike. Është e pajustifikuar rritja këtyre tarifave, edhe për faktin se universitetet publike nuk kanë patur ndonjë rritje domethënëse të shpenzimeve vjetore gjatë viteve të fundit. Kjo rritje penalizon familjet e shtresave të mesme dhe të varfra. Tarifat e studimit janë rritur në mënyrë progresive deri në 50%. Këto tarifa bën që arsimi publik të kthehet në mjet përfitimi dhe studentët të kthehen në klient. Peticioni ka rreth 4 ditë që ka nisur dhe mund të themi se kemi marrë rreth 1500 firma. Peticioni i të rinjve të Libras synon që të ulë vlerën e tarifave që çdo student detyrohet të paguajë për arsimin e lartë, pasi vlerën aktuale ata e konsiderojnë si shumë të lartë dhe të pajustifikuar. Po ashtu, të rinjtë thonë se kjo tarifë penalizon mira familje të studentëve duke qenë se tarifat e masterave janë më të lartat në Europë.